lidhet të drejtë për drejtë, mirë se vjen kënaqësi që jemi ne. Mirësi ju, faleminderit për ftesën. Zotë Demasaj, nuk e di nëse në diënin tuaj ka patur një shtrëngim dore mes Kurtit edhe Vučić në Bruksel, sepse në pamjet që ne pam ishin larg njëri tjetrit, Kurti në krah të Ramës, Vučić në anën tjetër, dhe pse më pas pamjet na treguan një tjetër takim atë të Ramës me Vučićin dhe Kurti që mbetet pas. Nuk besoj që shumë e rëndësi a ka pas apo jo shtrëngim duash mes kryeministit Kurti dhe presidentit Serbis Vučić. Mendoj që tepër më rëndësi është me po diskutimet çfarë niveli kanë shkuar dhe ka filluar Bashkimi Evropian si themi me i përdor resurset e veta, autoritetin e vet që me obligu palet, me i respektu dhe me implementu gjitha obligime që dole nga marveshja Bruxellit dhe njëkësisht nga aneksi e urtë. Mëra që atë për sësa shtërëngimi duash mes presidentit Vučić dhe kryeministit Kurti ka autoriteti bashkimit Europian me obligu që ofë Serbinë apo dhe Kosovën që obligime që dole nga marveshja e që në rritë dhe në tash jeshtë implementonë dhe zbatuar në praktikë. Nuk e kishte këta autoritet Miroslav Lajçak në kaq vite që shërbeu si ndërmjetësues i dialogut? Jo, absolut jo. Jo vetëm Miroslav Lajçak, por nuk e ka pas as Mogherini, nuk e ka pas as Catherine Ashton, pra në një farmyrë bashkimi Europian u mundu me lutë vetëm rolin e lehtësuesit të dialogut dhe madje s'ka planu me quajt as ndërmjetësues. Dhe kemi pothuajse me 10 marrëveshje të arritura në Bruksel, deri te këto të fundit që ishte kjo e Bruxellit me Kurtin dhe Vučić. Në anën tjetër, kur i shohim zbatimin e tyre në praktik, mund të flasim për një minimum të minimumit të obligimeve që polet kanë fillu me i zbatu. Mendoj që Bashkimi Evropian ka autoritetin edhe mundet me përdur autoritetin që polve që janë në negociata në dialog, momentin kër arrit marveshje, ju përcaktoj një afat kohor për se cilin obligim që derivan nga ato marveshje edhe nëse cëla do të polë nuk pranën me i kryu, ose nuk i kryu në obligime dhe saja që dalën nga këtu marveshje që i kanë nështrua apo i kanë dakordu, atëherë Bashkimi Evropian do të merr mosa sankcionuese ndaj Polës. Po pra, po tani do duhet të angazhohet vetë zonja von der Leyen për të ndërmjetësuar dialogun dhe për të kërkuar zbatimin e marrëveshjeve, se për këtë zgjedhin një komisioner ose një të deleguar të posaçëm që njihet si ndërmjetësues i dialogut mes Kosovës edhe Serbisë, që është zoti Lajçak, apo edhe shefi i zgjerimit që është Josep Borrell. Pra, vazhdimisht ka patur takime, vizita, sa në Prishtinë, sa në Beograd, pastaj në Bruksel, se Lajçak ka patur edhe një reagim sot, kur thot që në 2 javët e fundit fokusin kryesor e kanë patur në dialogun Kosovë-Serbi. Por ne mbajmë mend vetëm për një deklaratë që deri tani ka rezultuar erreme. Serbia e ka tërhequr letrën, në të vërtetë Serbia nuk e ka tërhequr letrën. Kjo prandaj mendoj që është edhe problematika edhe e zotit Lajçak, që zakonisht shpeshherë treguati po sinqert. Nuk mundet zoti Lajçak me orën Prishtinë dhe me kërku takimet të tjera në procesin e dialogimit, nuk mundet po ashtu as me kërku nga qeveria e Kosovës me fillu me izbatu e obligimit që dalin nga marrëveshja e Bruxellit, për aq kohë sa Serbia edhe zyrtarisht i ka dërzuar një letër Bruxellit e cila në atë letër thotë që nuk pranon me izbatu apo me implementu obligimit që dalin nga kjo marrëveshje. Fillimisht duhet të tërhiqet letra e pastaj mund të flasim për takime, po jo për takime për me dialogu, sepse mendoj që momentalisht s'kem çka dialoguajmë më një herë, pra aq kosa nuk fillon me zbatuar marrëveshja e Bruxellit. Kur nuk fillon me zbatuar marrëveshja e Bruxellit, atëherë ka kuptim mbajtja e rondeve të tjera dialogut për me qëllimin që me arritë dhe marrëveshjet e tjera. Po pra aq kosa Bashkimi Evropian ka vetëm një pozitë të tillë, vetëm duke shikuar palët se çka po veprojnë e duke mbrojtur shpesh herë padrejtisht Serbinë, mendoj që nuk mund të flasim për një sukses të dialogut. Bashkimi Evropian duhet të marrë seriozisht këtë temë, dhe kur e merr seriozisht, mendoj që për 2 vite ky proces mund të bëhet përmbyll edhe me gjitha marrëveshjet të zbatuara. Po asnjëherë Bashkimi Evropian nuk e ka marrë seriozisht, sepse gjithmonë e ka lënë vullnetin e palëve për me zbatuar dhe me implementuar marrëveshjet që janë nënshkruar. Nëse kjo mbetet në vullnetin e palëve, unë garantoj që edhe 100 vjet dialog mes Kosovës dhe Serbisë me vullnetin e palëve, qoftë Serbisë, në shpesh e nështë atë Kosovës për qështit të ndryshme, nuk kam e po sukses dhe kjo dialog nuk kam e përfundu. Da me me që Bashkimi Evropian duke me ndryshu komplet qasjen, me përdur autoritetin, në momentin kër polet në shkuj marveshje, një o përcaktu obligimet të cilës pol, edhe nëse tëllet dhe pol nuk i zvatan ose nuk i implementan obligimet, atërër në mosa në shkuse, sepse për drejtësish, për flasim ta që 4 vjetë,
ose marrëveshja e Bruxellesit për kryqëzimin 30 vjet që është nënshkruar, e zbatimin praktik është zero, një çështë që ka ndodhur edhe marrëveshjet që i kanë nënshkruar dhe i kanë ndarë duçi vitet më ardhshme të Kosovës me Serbinë, ku zbatimi i tyre praktik është tepër i vogël. Zoti Demasaj, si u komentuan në Prishtinë Rama Kurti dje, Rama Vučić apo edhe Rama mes Kurtit dhe Vučićit? Jo, më tepër në Prishtinë diskutohet kjo tema që një pjesë në shtatë qytetarëve, si të themi, nuk po ju pëlqen ideja që kryeministri Rama vazhdimisht po treguhet i afërt me presidentin e Serbisë Vučić, edhe mban takime, si të themi ato takime, nuk janë vetëm thjesht takime, po edhe kanë një farë doze të lidhjes apo bashkë veprimit ndërmjet tyre, kështu që kjo më tepër diskutohet në Prishtinë, se si kryeministri Rama po mundet të bëjë shumë më afër me presidentin e Serbisë Vučić se sa me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Kjo më tepër është temë diskutimi, se zakonisht kur ka takime të tilla rajonale, ju bjen në sy më shumë njerëz në Kosovë, edhe më tepër diskutohet kjo temë. Dakor, ndërkohë dje edhe Kurti dhe Vučići kanë patur kërkesa të qarta për institucionet e Bashkimit Evropian apo edhe për Sonjën von der Leyen që i bëri bashkë në këtë tryezë me fokus planin e rritjes për vendet e Ballkanit. Kurti kërkoi na hiqni masat dhe të nisin procedurat pas edhe për antarësimin e Kosovës në Bashkimin Evropian, ndërsa Vučić ka kërkuar mbrojtje për serbët e Veriut, pra e ka shfrytzuar edhe këtë tryezë dhe këtë takim të radhës përsëri për t'u ankuar për atë se çfarë po ndodh në Veri. Se tha pak më parë që Lajçak nuk ka qenë i sinqertë dhe Bashkimi Evropian nuk e ka marrë procesin e dialogut apo zbatimin e marrëveshjeve mes Kosovës edhe Serbisë shumë seriozisht. Sa seriozisht ka marrë Kurti nga ana e tij dhe Vučić nga ana e tij? Shiko, e para mendoj që Bashkimi Evropian ka humbur kredibilitetin për me vendosë masa ndaj Kosovës prej momentit ku ka ndodhur sulmi në Bosnë. Pra nëse masat janë vendosë ndaj Kosovës për arsye sepse Kosova po merr veprime në veri që nuk po ndikojnë në shtensionimin e situatës, po më tepër në acarimin e situatës në veri, atëherë sulmi në Bosnë ka vërtetuar që Serbia është ajo e cila përmes strukturave të saj ushtarake, para ushtarake, financuar apo të ndikuar direkt nga qeveria e Beogradit, ka vënë një sulm terrorist në territorin e Kosovës, kështu që deri në atë moment do të ka qenë deri diku arsyeshme sankcionimi i Kosovës nga ana e Bashkimit Evropian, por prej atij momenti është vërtetuar që Serbia është ajo që kërkon shtensionim situatës në veri, Serbia është vazhdimisht kërkon që situata në veri të jetë tensionuar sepse atë situatë përdor politikisht, por që mendoj që kërkesa e kryeministit Kurti që Kosovës të hiqet masat të shtetit drejt dhe Bashkimi Evropian duhet sa më parë ta bëj këtë, por paralelisht me këtë, mendoj që edhe kryeministri Kurti duhet të pakmasërisht i merr edhe çështjen e veri, edhe veprimet që ndërmerren në veri, edhe përkundër që veprimet që ndërmerren në veri nga qeveria e Kosovës apo edhe nga policia e Kosovës janë ligjore, kushtetuese të drejta, mendoj që shpeshherë këto veprime duhet të analizohen në një rrafsh pak më të gjerë se çfarë pasojë apo shkaktojnë, kështu që duhet të jetë pak më kujdesshëm. Në anën tjetër Serbia e ka ABC-n e dialogut dhe ka marrë dokumentin që ka treguar Bruxelles ta tërheq, edhe të del publikisht.